transmetohet. Kur pejgamberi thasem, çliroj Mekën, hini në Mekë. Pejgamberi, çka boni? Veprën e parë që e boni, hini te dhoma e hallësave. Ummu Hani, mori avdes dhe i fali të treqat e mas. Duke falemndru Allah, subhanahu wa ta'ala. Për atë Allah, subhanahu wa ta'ala. Allah, subhanahu wa ta'ala, na ka premtu në Kur'an dhe ka thonë, Olejn që kërtum le eziden në kumë. Nëse ju jeni mirë njës, nëse më falemdroni për të mira që ja kam dhonë, vallaj, Allah u ka premtu që i kam i ashtu. E nëse jarroni, Allah u dënë në farë. Për këtë arsi Allah, na zbriti një ajet Kur'an, dhe u përositi familjen e Daudit a.s. që i tha Allah, e amelu ale Daud e shukra, falon në familja Daudit, faleminderim drejt Allah. Për atë për nga meri thasem, na tregoj se namazi ma i mirë ka qenë, namazi Daudit a.s. edhe agjerimi ma i mirë ka qenë, agjerimi Daudit a.s. Këto kanë qenë veprat më të dashurat e Allah, si ka agjeru dhe si ka bo namaz. Për nga meri thasem ka thonë, Daudi a.s. e ka falemndru Allahun me agjerim, një dit e ka ngrohë, edhe një dit ka agjeru të njetën ati. Ka thonën përsa i përket namazit, ka fletën gjisën e natës, a që dhe ka bo i badet një të tretën, e pas taj një të gjashtën, prap ka fletë pak para sabahu. Kja sunet i Daudit a.s. Kja është namazi ma i dashur të Allah. Ka thonë disa djetar islam, pse me flet pak para sabah? Ka thonë me mshe i badetin e natës, se ku qonë sabah, me ndoj njerë se ki flet natën ati ki bo namaz. A nëse rinden si fir, e fol sabah, tha qerja ftira jote, do këtë ti s'ki flet, e ndosht ati kush me ndonë se ki bo namaz. Për ata, i badeti sa të shefët ma shumë, qatës ma shpërblim ka të Allahu dhe ma shumë.